Presidente, Miss Spectrum, si dice ciconi a me, professor Marcheliani, jemi gati një brezë dhe vjen jashtë zakonisht njërë që e sonte në emision me mu. Edhe dëshirat e mija për muzikën e mirë dhe sigurisht një nga njerëzit e mirë të muzikës, një nga njerëzit e mëdhej të muzikës për Shkodrën, në një emision të tillë nuk e kisha bërë kur. Kështu që thashtë, a bëjë dhe unë një nga këto. Falenderoj. Falenderoj, Marcheliani, që jeson të me mua. Elon, falenderoj për ftesën. Pyetja e parë është që këto ditë dhe jemi në të nxehtë, të shi mbaroj edhe festivali jazzit, jazz festival. Impresionet, thjesht në fillim desha impresionet të nxehtë, më thamë. Të shi, sigurisht që je ftoft nga puna, nga edhja, edhet e mdhaja që kanë. Pa, kalune. Është, kalune. Që që në këtë rast je ma ftoft në mendim. Festivali është i rëndësishëm, me të vërtet i rëndësishëm, se special jo vetëm gjallëni në qytet, që është gjallë rëndësishme në aspektin e vetë pulsit jetësor që ka qyteti jonë, pra i ne për një loj shkrythjet. Normal, pa tjetër. Por edhe një kosisht sjallë cilësi muzikore. Duke sjallë cilësi muzikore, një farmë në rrët e vend publikun tonë, për balë edhe në disa elementeve të cilët nuk e konsumon normalisht. Pra, e kam fjallin konkretisht për disa gjandre muzikore, Qart. Të cilët nuk i konsumon. Edhe kjo gjo ka rëndësi sepse i hap kurreshtjen spektatorit, i cili ma vonë mund të shkojnë në internet ose të interesohet për artistat e ndryshem që vinë, ose për gjandret ose gjithë. Rëndësin e tyre, pikrisht. Talentin e pikrisht. Gjitha. Kjo është, si të thushë, aspekti e impakti që ka festivali. Në janë ata aspektet sekundare, si të thush, që kanë bëjnë me mënyrën se si vjen kë festival. Nuk është tjera parë, është tjera 13 nduket, që serviret jazz. Njëkosisht, është bërë traditë. Pa, njëkosisht nuk serviret vetëm jazz, serviret edhe world music. Është me bërë një farë mënyrë tipike kjo gjë, me që jazzi në një farë mënyrë është këthyn muzikë elitare. Jo për fajt vetë, sepse a i lindë në për klube, nuk është muzik, popular music është në rajt të ti, por është sofistiku me kalimin e kohës, pra është rritë. Ti gati-gati nuk i takon popullin, dhe të apo popullin nuk po i takon forgjesit? Popullin ka të fështirësi me njek, sepse është rritë fëmija, është rritë fëmija, edhe prindi e ka të fështirë me njek. Normal, normal. Kjo vjen për disa arsye. Një, sepse jazzi ka një lloj mëkatit të linjes, linë në ghetto, linë në bordele, linë në kafe, me që nuk ka mundësi të levrohet në për skenat prestigjose, flasë për momentet e linjes kur në Amerikë vazhdo të shkavizrimi. Edhe dy është sepse duke u rritë në aspektin intelektual, se të është bërë gjithmonë muzikë ma e sofistikume, e kultivume, pikrisht. Ma vonë është një nevoja për të kryu dhe shkolla, për ta përhapë, dhe pa informacion është e fështirë të niqet. Por ka një gja pozitive, gjezi e kalanë në Shtetet e Bashkuarët Amerikës, është përhapë në përbotë, linë si fushë... është globalizu, po themi. Është globalizu. Pavarësi se është elitarizu. Pikrisht. Themi që globalizimin në elite si për. Pikrisht. Ka shku në Indi, ka shku në Karë, në Shqipni, ka në Afrikë. Ka përshyte që edhe në Kine losin shumë mirë. Ata losin gjithë shagë, në? Kines të janë që di që përne. Normalisht. Marcheliani, jam shumë i qartë që është një përpjekje shumë e mirë dhe për mua shumë e dashtën, shumë e respektueshme. Të shqip, mos të duket provokative, po ta bëj një pyetje në mënyrë të tillë. Kam përshtypje që në qoftë se po e njëjti festival, ose po e njëjti show, bëhet në Tiranë, një pjesë Tiranës, do kishte më tepër njerëz. Ja fus kotën, apo kam në një lloj të drejtë në këtë? Apo thjesht është Tirana më e madhe? Duhet ndoshta me objektivitet, Gjan. Normalisht Tirana është më e madhe. Qartë, normalisht është më e madhe. Ka edhe ma shumë popull heterogen, sepse ka shtresat nëryshme. Ka thith edhe një pjesë të mirë të intelektualve të Shkodrës, si që ka thith edhe të rrethëve tjera, sepse Tirana... Nuk ka marrë vetëm Shkodranë. Ka marrë prej Korçës, ka marrë prej Vlonës. Normal, prej Vlonës.
Normalisht që Tirana është një qytet kreti i vonë. Është kosmopolit, okay, pa fatje. Është qytet i vonë, edhe sidoqoftë duke thith pra fuqi intelektuale, në farë mënyrë ka krijuar atë humus transition për këtë lloj muzike. Sidoqoftë në aspektin e tradicës, atëherë këtu kemi një diskurs tjetër. Shkodra ka një traditë muzikore që ja kanë lakmi qytetet tjera. Normal, po tjera, po diskutim. Kjo gjë në një farë mënyre krijon edhe premisat pozitive për ta pas një festival të tillë. Në fakt, ideja që ka pas Rokjoka në fillim ishte pikërisht kjo, me kthy në një farë mënyre në qytetin e linjes, me kthy duke i rridhën qytetit, si të thosh, një si një buqet me lule të freskëta, për t'i lënë, si thosh, për t'i lënë një lloj kontaktit me perëndimin, me modernizmin, me jetën moderne, me kulturën perëndimore, e cila është kulturë laike, e cila në një farë mënyrë të shoqënon atë, si thosh, zhvillimin e dy shekujve të fundit. Normal, po tjetër. Që është shumë e rëndësishme. Pra kjo është, si thosh, ideja themelore e këtij festivali. Edhe ai ty dash me pru në Shkodër, na ty kenë Shkodran, shokët e ti, automatikisht kena hinë lojë, dhe më thanë, për këtë, për zemër të qytetit. Nuk dilni dot nga valje, që keni hynë këtë valje, dhe duhet pa tjetër me e qupër para, po edhe me kreativitet. Qëfar të reja s'il një aktivitet, po themi, i një festivali jazzit, nga viti për vit, përsëriten gjanat apo kave të reja? Ka gjanat që përsëriten, normalisht se festivali ka atë rrezikun që mund bëhet rutinë. Eksakt. Prandaj në një farë mënyrë ne kemi fut atë akademinë verore. Dhe tash po futemi ke pyetja e dytë. Normalisht. Kjo është arsyeja, si thosh, e cila e shartën një farë mënyrë aktivitetin, sepse ideja është që jo vetëm të kemi muzikanta jazz që vinë prej jashtë, por rëndësishme është me i kultivu në vendin tonë, që të bajnë muziken tonë në këtë mënyrë. Se në fundë fundit, jazzi është një gjuhë muzikore, si që është gjuha muzikë së Bachut, si që është gjuha e Beethovenit, gjuha klasike, apo ajo romantike e Chopinit, pra është një idiom muzikore, e cila mund të përdoret në qëfar dolloj stilit muzikore, me qëfar dolloj intonacion është mundshme. Kjo, si të thush, është edhe ajo qëllimi final i këti aktivitetit, pra një farë mënyrë me kriju të këbrezet e ri interesin të kjo muzikë që është shumë interesante edhe është kreative, ka një seri benefitesh në aspektin kompozicional, të aranjimit, edhe të teknikave të reja, të kompjuterit e tjerë e tjerë. Po, vazhdojnë të jetë në kohën, lidhët me kohën, bashkohet me kohën, nuk ndahet nga kohën. Në qovë se të ndahesh nga kohën, dhe mbetesh mbrapa dhe pa tjetër, pastaj do kishim pasoja e tjera. Margelian, përmend e parë edhe Akademinë e Gjazit, dhe në shpesherë shkojmë kemi miqtë e përbashkët që kemi në të afer të galeria, dhe po shifja dhe ekzibicione nga matë ndryshme. Ideja, ku lini edhe qëfar po banë, realisht qëfar banë kjo Akademi Gjazit në Shkodër? Në fakt... Pavarësisht atyre që më sjarove dhe i tani, lidhje me festivalet. E kuptaj, do të sjarove një gja, Akademia nuk është vetën gjez, po ka edhe pjesën klasike. Qakor, është shumë e qartë, edhe unë aty e kam pa, shumë njërë të punë. Pra, janë dy, si tush, dy pole të rëndësishme, të cilat ne mundonë me i majtë bashkës. Me që roku, ka kënë muzikant klasik që ka, dhe më thonë, ka lujt, dhe më thonë, është fut në parfumet e muzikë jazz. Unë jam muzikant i formum klasik, sepse kam studiu shkollë klasike, dhe më thonë, jam kushtu jazzit nërë autodidakte edhe në përmjet kurseve. Pa ma baza aty, është... Të shti, që është ashtë pikrisht, me kryu një loj lidhjet mes këtyre dy botëve, okej? Dhe me i dhanë, si thush, mundësin studentave që i formohen të ne, me pas një farë mënyrët një dritare plus shkollave të cilat ata bajnë, okej? Sëpse kemi shkollën e muzikës, kemi liceun artistik, kemi shkollat nërshme që marrën me muzikë. Ka një problem këta shkolla, okej? Me gjithë ata të mirat që i kanë, okej, në strukturë, nuk janë rinovu.
Okej, okay. Tash arsyeja sepse nuk rinovohen, ne mund t'i analizojmë edhe dalin arsyet sepse nuk rinovohen, por fakti është që nuk janë rinovu edhe kanë ngel ashtu si që, duhan, kanë ba disa gjana, okej, okay, ka, për shumë Akademia Arteve, ka abdegin e jazzit, ka abdegin e kompozicionit modern, Sokol Shupu, një nër, ata kompozitorët e mirë Shqipërisë, ka dhën kontributin e tij për rinovimin e klasë kompozicionit, se aty është qëndron edhe ajo Cilci po themi është klasa kompozicionit. Eksakt. Ja? Edhe po themi sekreti, ajo kur në mënyrën e të folurit popullore. Bravo. Ky është sekreti. Bravo. Por nuk mjafton. Kjo gjë duhet bëhet në përgjithësi në gjitha shkollat tjera. Qartë, normalisht. Po nuk e praktikojnë këtë nëpër ato po themi shkollat e mesme të muzikës. Kanë ngel akoma në klasicizmin e para 90-s. Pikërisht, pikërisht. Edhe me të thënë drejtën, shumë prej edhe vetë aty në mësuesave edhe të liceve për shembull ankohen sepse kjo gjë në një farë mënyrë duke mos kenë si thosh kompetitiv, nuk po them me treg, okay, po të paktën edhe me kohën, me kanë me hapat e kohës. Ndoshta jeni në shkollat, nuk ju jep kush ka mundësi. Ka shumë arsye. Ka, janë gjëra që duhet. Janë disa këshillë. Edhe duhet i thotë dikush, edhe duhet i çojë si problem. Fakti është që kanë ngel. Okej. Po kështu janë. Kanë ngel ashtu. Okej. Sepse për ndryshe nuk do të kishin ardhur tek akademia që bëjmë ne vetë. Normal. Okej. I tërheq më tepër. Po po, se i tërheq kuriozitetin, se mësojnë një mënyrë të re të pamjes harmonisë, mësojnë se si mund të improvisohet, mësojnë elementat kompozicionit ose një seri gjëra ashtu. Sa djem vajza keni aty? Po ato shkruhen për çdo vit. Keni numër limit apo? Ja, nuk ka limit. Sa ka limit? Nuk kanë limit. Bile kjo është si thoshin një akademia po themi e dyrëve të hapura. Në farë mënyrë po. Por është çështja se është edhe shumë pak. Qartë. Se nuk mund bëhet ndryshim me një lule nuk vjen prandaj era, po thon Rikënoci. Eksakt. Po ja lëm Rikut. Po ja lëm Rikut këtë gjë. Normal. Okej. Është vërtet se me një herë që bëhet vit është shumë pak, në më thanë, ne mundohemi me i fut në një rrugë tre, dhe ata normalisht pasaj nuk kanë ma, nuk mund t'i ndjekin në kush, edhe ngelin. Unë vjetë edhe par vjetë këtë dy vjetë që i ka marrë në Shqipni, disa për këtyne studentëve i ka marrë, edhe vazhdoj të punoj me ta privatisht. Edhe shofë që po flëtërojnë, shkojnë me studiu jashtë. Kjo për mua është një zile, një shenjë. Një shenjë që nuk duhet në lëvëfsu. Okej. Okay. Thjesht që dhan mundësinë e fluturimit edhe e fluturimit sigurt. Pikërisht. Por kjo gjë që unë mund bëj privatisht është një gjë shumë e vogël. Qartë, qartë. Si është një kontribut, por është i vogël. Është jam një. Exactly. Të duhet më kanë disa. Qartë, qartë. Kjo akademia e tenton këtë gjë, por më një herë në vit është ti përse më herë i gur, më herë i gur në ujë. Okej. Pra, është sigurisht një tool që vendoset në ngrehinën, po themi në e ka shumë rëndësi ama, sepse opinioni i njerëzve ka filluar të sensibilizohet në këtë drejtim. Qartë. Dhe kjo është thosh një fitore në këtë aspekt, sepse flitet për rrymat e reja, flitet për mënyrën se si mund të trajtohen në nuk them këtu me se thosh me pamjet kalit. Mm-hmm. I hapun. Gati më tepër se sa shikimi një rrit, 128 okay. Gradë edhe më tepër. Ti e sjell kryt pastaj në drejtime të çidon edhe zgjell. Normal. Pra, kjo është ajo që ne i ofrojmë. E kam qartë. Margelian, sigurisht që ne sot përveç njësive, muzikës, mirë, kompozitorëve, një trashëgim një jetë mirë, duhet ta themi, ne kemi trashëgim një jetë. Po, diskutim, kena. Një prej tyre, unë kam tu afër tash edhe unë vetë, si një gjuhës i muzikës, jam kultivu mirë, ka kultivu mirë nana, pa themi. Pa, kam suru muzikë. Aty lidhe gjana, te familja. Aty lidhe nge familja. Mi po, sot kemi edhe një element tjetër, edhe kjo element ka vite që është futë. Për fundim ishtë nga kanë urdru dhe muzikën para 90-es, po mas 90-es nuk nga kanë urdru ma. Nga kanë lanë të lirë. Duke nga lanë të lirë, veti kërkum të gjitha gjanat edhe sigurisht nga u pareqit edhe tregu. U zjata ka shumë me të thanë që, shiko... E kuptaj ku në medalë. Një pjesë e kësa e lojë muzike të ashtë nuk ka ma tregë, ose nuk i vjen kush mrapa, nuk e
supporton me kuptimin mbështet. Mbrapa, ndoshta tregu ka pastaj muzikën e vet, muzikën e konsumit. E konsumit të përgjithshëm. Mirë, po pyetja është e tillë. Kur doja un ky, po themi 63 vjeçari, i dikushëm, jote jazz dhe rock and roll ndoshta. E ma Amerikan, ti kjo që një gjanë jazz dhe rock and roll. Për ashtu dhe në perinje, ti e sirte dhe drejte për votime. Pa, pa, pa. E nese, ta shti që jo që lirë për një gjutë, atë jazzin e rock and roll, më delë për para, o talavaja, ose se ati shkon edhe leku, edhe kultivimi i masave. Ta shti kontradik, mi di stregut, po themi, edhe muzikës, normalet mirë. Nëse atëherë ishte rock and roll, muzikë revolucionare, sa e muzikë revolucionare ishin, revolucionarët e përdornin. Këta i thoshin jo kundra revolucionare, pa rock and roll ishte në kontrasens. Është një kontrasens i jashtëzakonshëm. Po, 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 vërtet. Sot nuk jo ky për ky ku diun kjo përsjatje, ky përshtjellim i jashtëzakonshëm që tregu i takon tjera kuj. Unë nuk kam asgjë Markelian, po ta them ti tani me tregun. Jo, masave, tregu njek rrugën e vet, ka sapet e veta, logjikën e vet. Po institucioneve i takon me eduku. Shik këtu po ndalemi. Dakor. Kjo është problemi. Atëre janë imponu institucione sepse në ideologji ti imponohet, ai kanë shërbim të vet. Në liri, në demokraci, imponimi nuk bëhet sepse du unë, do dhejtë, do partia. Bëhet për të kultivu, për të rujt një trashëgimi, me rujt mirë atë trashëgimi dhe me kultivu muzikën e mirë. Shumë e drejtë kështu. Tashti, në të gjithë këtë diskurs që bëna dhe të kërkoj të falem se zgjatja. Jo, duhen skeru disa gjëra. Ishte e domosdoshme që të dalim në temën e tregut, muzikës kultivuar, muzikës mirë dhe çfarë do t'i bëjmë në këtë lloj kultivimi pjesës së rinisë, që mos të mbetemi në pjesë të cilët jo vetëm që nuk kanë qenë tonat, as trashëgimia jona, po na imponohet edhe në përgjithësi një tregu balkanik, po të njëme si një tregu turbofolk, ose talavaje, pa u anku për të, unë nuk janë kohën tregu të fare, e dinë ata se që bëjë. Këto, në faktë, duhet të bëjmë një analizë të thellë të kësaj, të këti fenomen. Duke fillu me një element i cili ka ndru jetën e njeriut në përgjithësi, për mirë, por edhe për keqë. Ashtë informatika, ashtë kompjuteri. Edhe po spjegohem sepse. Okej. Kompjuteri ka sjell kalkulimet marramendse që truni njeriut nuk mund t'i bëjnë. Normal. Duke sjell këto kalkulime në favor të shkurtimit të kohës, për të bërë kalkulime, dikun janë bërë me dorë, ka sjellë, si të bëhën, benefitin e një kohë më të male për t'ja kushtu asaj që quhet aspekti kreativ ose krijimtaria. Për shembull, inxhinieri nuk bën sot hesapet më me dorë, por ka AutoCAD-in, mjafton me bërë deviza, edhe janë gjerë... Edhe arkitekti, nxori hesapin edhe kreativitetin edhe. Pra, marrësh më shumë me aspektin kreativ, se sa me aspektin teknik. Dhe me thonë, aspekti teknik i është lanë makinës. Mirë po, kjo gjë është bërë thik me dy presa, sepse teknologjia është bërë populore. Të u bërë populore, mjetet teknologjike kanë rëllë ndorë diletantave. Okej? Të rëllë ndorë diletantave, në një farë mënyrët, është prish ekuilibri i vetë tregut. Konkretisht, dikur për shemull, edhe flasë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur u bëte një film në Technicolor, në kohët Frank Sinatra's, për shemull, gërsi 100 dertë kompozitorit, menegjeri mlalte orkestren, u bate orkestrimi, u bate muzika, u bashin provat, u registrot orkestra, u bate montajji. Sot kjo gjo nuk egziston pëthuj se ma për... Ashtë një studio dhe në dy. Ashtë një studio në shpi, ke një kompjuter me gjitha timojt e mundshem, me Vienna Symphony Orchestra, me gjitha budale që të matë mundshme, edhe i banti për, edhe ke lanë papun orkestren, ke lanë papun edhe menagerin, ke lanë papun atë montagerin... Për nërko ke lanë edhe zemrën e muzikës. Nërko ke lanë edhe zemrën, që është pjesa ma e rëndësishme. Shpirtin për të. Kjo është një gjo. Aspekti tjetër është që, okej, mund tjetë për shemë një person që
ka studiu muzikë që e banë këtë punë në shtëpi. Por ka shumë prej tyre që nuk kanë studiu muzikë, sepse teknologjia ka prur edhe një seri paketash të gatshme, me ritme, me akorde të kampionume, sa që sa të slypet gati asme. Bile paguin një në mërë tre. Kjo gjë për shemo ka nëllë në aspektin e fotografisë. Po, ku do? Kena Photoshopin i cili bën nomin në fotografi. Në ka nëllë në aspektin e filmit. Filmat kolosal janë bërë me 1000 komparsa, me 1000 vetë, të shi bërë me 1000 që e bërë 1000 vetë. Shumë zohen aty, bërën me... Del avatarit. Në nërë digital. Në anja ke pagu paret avatarit në studio, kur nërko një filmi kolosal një ke pagu 5000 vetave. Kjo gjë ka nëllë, ka shkatru tregun. Një ndorë. Dy, në aspekti i cilësis muzikore i lidhën me publikun. Që dhe me thënë kja? Dikur, publiku ka shku në teater me pa artistin, me u mahnit me artistin, me aftësit e tia o të kënumit, o të teknike të zërëtrimit, instrumentit. Pra me pa mjeshtrin, magus, okej? Sot publiku njësohet me atë që është në skenë, sepse i pështyn, që të bëthën një është në falë përshprejen, okej? Okej? Nuk ka ma, si të thush, raporti i ilëve të artistit edhe... Kam përshtype që i ka herë është mëj mirë kë... Kë që është poshtë, jam dakord. E kalon? Jam dakord. Shifën, mi aftën me lezu tekstet, jo vetën të Tallavas, po dhe të asaj që quat trap music që egzistën në përëndim. Absolutisht. Fliqësina, drogë, budalesh. Se mos keq kuptohet se është vetëm Shqipëri. Ja, pikrisht. Pikrisht. E kjo është i dytë, aspekti i dytë. Aspekti tretë, edhe që është shumë i rëndësishëm, janë institucionet. Historikisht, institucionet janë ata që kanë lanë mësimet, jo vetë për muziken, por në përgjësi për pikturen, për shkencat, për tana gjanat. Ashtë institucioni, shkolla. Në shkollë shkohet me studiu me mësu zanatën. Kur e mësën zanatën, më nëjti vetë mund bashkë qatë dush, por e ke zanatën që e ke marrë. Sot, janë të shkollat online që s'kuptohet se që bëhet në ta, pra jashtë, në të shështë spanu edhe vetë aspekti institucioneve. Sot bile thonë që përduhet shkolla, shpesherë, që ashtë të merë, diqka që ashtë jashtë të gjdo imaginatet shëqnore. Një shëqni e cila pretendon me kene tjel, ka nevoj pa diskutim për studimin. Ka nevoj me mësu një gjuhë të ujë, ka nevoj me mësu muzikë, se gjvillën aspektin mnemonik, pra memorien edhe ekwilibrin, ka nevoj për me marrë me sport, ka nevoj për një seri gjanash që janë një farë mënyrët kodifiku me kalimin e shekujve. Vjen të shkjo jeta moderne nërthojza, që i bajpason këta gjana në një mënyrë barbare, po thujse, edhe brutale nga një herë. Kjo është një problem i jashtëzakonshëm, jo vetëm të një. Edhe jashtë. Po jashtë, institucionet janë më të vjetra. Qëndrojnë. Kanë më rojnë. Ja, qëndrojnë, sigurisht. Te na, institucionet kanë pak kohë. Shkolla muzikë, sa vite ka. Kodive të sa. Sida mos po të flasin për Shqipëri, nuk ka qenë tradite keqe. Nuk i bëjmë asë një loj elogji regjimit e diktaturës. Jo, nuk jam bëjmë elogji, në shpak. Në një koncept, dhe më thonë, ja, po flasun. Në këtë rast është mendimi jem. Në një koncept, ndërtun një linjë elitokratike, po themi që merresh me muzikën. I shërben dhe nuk i shërben dhe diktaturës të të dalem për librat e historisë. Ata kanë pas nevoj për vetrin. Po kishin nevoj për vetrin, ju duesh, me i paracit që shiko. Kjo është dalem. Ata, aji qësë gzadeja, nuk e di, mas e ka mendu që shiko, kujt për i shërbej, por ama aji ka shërbi muzikës i herë. Duk i shërbi muzikës i ka thanë edhe shokuen verë, o, shumë mirë, që e, ka me dhe kjo, shumë ka funksionu, edhe për një piktor të madhë, edhe për një shkrimtar të madhë, një për ne, ato ngrehina ishin, në më tanë pjesa, sidomos elitare e artit, të kultivuëm ishte ngrehin. U rëzu me herë, kjo është e keqa. Në Itali nuk rëzohet këlla e. Ja. Në Francë, në Gjermani, zban baki të rëzohet. Ma, s'diskutohet e vë. Se, e kanë aty dhe ju qëndronë aty. Vulvu, këtu po tentoj prapun të temë, ka e sapin e vetë, do me bë punën e vetë aji.
ai kësa radhe, liria, demokracia, sjell në skenat, edhe vazhdojnë skenën e vetë, por ama, nuk zhduket pjesa e kultivume, e një kulture, po themi, të famshme dhe të kahershme, trashëgueshme në muzikë. Ne e kemi humbur përfundimisht, e kemi në një rrajt saj Markeliana, po ne e kemi humbur dhe tashi është e kotë. Rraja është si puna, është një film i bukur, parfumi i mushtit të egrë, më duket. Italisht është Il Profumo del Mosto Selvatico, anglisht nuk e majmë në titullin. Edhe është një moment që i zoti i kësaj vnesht, e djegë, komplet vneshten, për i budale këmenit kokës ti, edhe mësë një thot që i bojnë a vetit. E kishte me të vetëm një raj në fund fundit, e cila kishte pështu. Kja raj egzista në latë e ne. Normal, po tjetë. Nuk e kena djegë komplet. Qeshtja është se si me eshtu. Kja është aja fështirësia ma male edhe detyra një farë mënyrët e jona. Ka një aspekt që duhet me prek, me thanë. Në momentin kur undërshun gjanat, shqiptari, përgjithsi, thëmë shqiptari, fusele vetin për shumë gjanën këtër. Normal. Thjesht për atë dëshiren me shkatru komunizmin. Shkatruje dhe disa gjanët. Ja futi. Që s'kishtë të lidhe me komunizmin, ishte kreativitet i njerëzve. Ku di vetë fabrikat që nuk punojnë ma, okej? Nëshme shumë. Shumë gjanët, okej? Nërta edhe aspekti i artit, jura me top. Edhe një gjatë tjetër, unë e majmë në periullin e nënshimit në Tiran, hupi, edhe ajo pak elit që ishte në Tiranë. Se o iku, o... O iku, o u përzi me një lëmë të quditëshëm. Dikush, dikush, pas të pati edhe frikë, se toqin, se ko, se mësje. Kishte shumë arsye që nëllë e... Pati shumë arsye, unë nuk duhet me i thanë, por i di këta gjana. Edhe shumë vet i di në këta gjana. Edhe historia ka për ta gjiku këtë gjana. Exakt, exakt. Nuk më takon asë mua, asë kuj tjetër, po kanë për të kenë historian që kanë për ta thanë, edhe kanë për Gjasi shumë, po mas 20-30 vjetës dhe të meret analizë normalisht edhe qa ka nëllë, por kja lejmë të në njipave, mesave që kemi. E rëndësishme pra është kja që ne nuk duhet maqë të bajmë autodekstruksion. Qartë. Këna nevoj me mlelë njerëzit e meqëm, edhe me respektu hierarkinë, se shqiptarët nuk respektojnë hierarkinë. Okej, vehen njerëz në punë që s'kan lidhje me atë vend punet, kja është tipike, sepse vjen i parti rëzën, si ata gërte shavë dhe gërte vetë. Ashtë një në vend punet, në vend e punet se duhe marrë një hejtë. Ose edhe kja, edhe kja. Kja gjëra nuk duhet ma të egzistojnë, duhet me javu vakë në vesh këtë gjëra, politikant në kjo ofë se e ka nërmend me e ba këtë vend, se kalune 30 vjetë demokraci edhe pjardin te. Me pjardha është kolloj, jena mësu tonë, pjardhin për ditë. Pam grosh, po pjardhin edhe me gojë. Rëndësishme është që me bëjt diçka konstruktive. Me bëjt diçka konstruktive, duhet hierarki, me respektu ma të meshmin, me vu të meshmin. Me vlerësu të meshmin, se ka dhe mënyra se si vlerësuat i meshmin. Po jo vetëm aje, edhe profesionisti. Njeriu me rekordet maja, edhe pa rekordet fare, nese. Markelian, kjo është pytja e fundit. Ka të bëjnë edhe me këta që forën, po desha që ta sintetizojë më mjenë. Në kohën e sot me tregu ka, dhe unë këtu e kam shumë pjarë, në ka kërkesat e vetë dhe logikën e vetë, dhe nuk duhet me të se. Duhet pasaj të hapi një televizion, gjatë që së nëllë ke unë, që i meret thjesht me njofturin e tregut, sidomos e ti muzikorë, gjo që s'nolë do t'ke unë. Për shumë arsive, të parë, s'kam lekë. Edhe para, edhe marë në kishë nga, edhe fundë të efekt. Të është ti, ajo që më interesonë mu është kjo. Mirë, dakor, tregu ka logikën e vetë, tregu dhe unë e kuptoj. Edhe roftë të qoftë. Detyra e shoqërisë dhe detyra e një shteti, edhe pse jo dhe një kombi, është që ata që atë pjesë që tregu nuk e do, por që një pjesë e elitokracisë, e shoqërisë zhvilluar, kultivuar, e kuptojnë, kemi nevoj për elitë, pra këtu du me dalë, që nuk do të ahumi, që e ka trashgjimni, që tregu nuk interesohet a hum, apo nuk hum, që nuk interesohet a, ore, këj Markelian Kapedani, ore, qa pa ke me gjesë, sa këta gjesë, dhe dalë, del një që i nëzirë vetëm
mendoj të jeshalit jashtë edhe ajo i mbledh të gjitha. Por nuk e kam fjalën prapë kjo, e kam fjalën që dikush do merret me këtë punë. Nuk e kam fjalën vetëm ke xhezi, se kam fjalën asaj rrugën rrugë. Jo, më kam këtë trashëgimi ajo muzikore. Ktu është gjithë historia. A duhet ketë prioritete? A ekziston forma, mënyra që këto prioritete edhe të institucionalizohen se këtu është? Në Itali, për shembull, edhe në Zvicër, aty ku kam jetuar, në dy vende që njoh mirë, është e padiskutueshme që shteti ndërhyn edhe marr atë flamurin i pari. Sepse ne për shembullin. Normal. Okej. Okay. Automatikisht, mëson edhe privat janë detyruar ta shohin pak se ai është shumnal. Po normale, po shteti ka forcën e madhe. Është forcë e madhe, po. Pra. Diskutohet. Është shteti i pari. Mandej vin tjerë. Okej. Okay. Edhe shteti nuk mund të jetë gjithmonë me sidomos në pjesët e trashëgimisë të kulturës, problemi, me logjikën e tregut. Problemi është, problemi është ky që ose më mirë me thënë, shteti jonë, duke trashigu një sistem të vjetër, vazhdon të veprojnë si ka vepru dikur. Okay? Nështë shtetet jashtë, kanë një seri bashkëpunimesh me privat në aspektin artistik. Normal. Për shembull, orkestra e radio-televizionit Zvicerës, që është Lugano, me Selin Lugano, gjysa është Fondacion Bankash, gjysa tjetër është e shtetit. Sigurisht, është okay? Edhe privati elitar aty. Pse kjo gjë? Po normalisht, normalisht. Pse kjo gjë? Sepse krijon një farë mënyrë edhe fluiditet midis njënës edhe tjetrës. Eksakt. Normal. Këto do janë realitete që tani akoma nuk ekzistojnë. Okej. Okay. Problem. Nuk ekzistojnë. Normalisht kjo ka të bëjnë me atë, si thamë më përpara, formimi elitës. Elita tek ne është akoma bebe në aspektin e inteligjencës. Kam ka herë në batutën timin që i them, mirë se e kanë lepurin barkë, po e kanë me gjithë kaqub. Fiks. Më vjen keq në aspektin sepse shumë muzikantë të mirë i njohim, e? Po thamë një, Tedi Papavrami. Okay? Sigurisht, është lartësi e madhe, po diskutim. Tedi ka ikë. Papa. I kur kohët e në vetë, po nuk u këthuj më pas kohët demokracisë. Unë kam ikë për 20 e sa vjetë prej Shqipë, 23 vjetë kam ikë prej Shqipënisë. Të tjerë kanë ikë shokët e mi, majtas e djathtas. Pse? Pse është të thjeshtë? Nuk kanë gjetë mundësi në vend. Ja pra dy këthime, për okay. shemë, ja ku një e kam afer, është dhe shvetimi, sigurisht që është këtë normalisht. Është gjatë, kjo është gjatë rëcishme, janë dy vetë, dhe akord, po, pas taj bëhen 4, 14, Çështja është pikërisht pra, nëse na do ta nxjerrin edhe të tjerë pastaj. E kemi shpëtimin, okay, si shembull. Shpëtimi ka një seri si thosh aftësish punët, të cilat nuk mund t'i bëjnë kusht tjetër. Do të më lënë aty. Qartë, qartë. Edhe mas me i hi, mas me i ndërhyj me i çamë. Si ti i thua pastaj, pa pra, pra çe pa zëvendësojmë ty me. Me këtë më zëvendësoj shpëtimin. Okej, për çfarë pra? Okej. Duhet me duhet me njoh leadershipin në pjesët kulturore. Kjo është pikërisht. Nuk është leadership politik, nuk ka turmën mbrapa, ka pjesën e sentimenteve, të cilët nuk janë, nuk përbëjnë pjesë të turmës. Turma e fiton sentimentet, po më, kur hum. Zakonisht bindet se ka sentimente. Tashi, në fund fundit, se se gjërat janë të lidhura. Normal po. Një popull pa elitë është si pula pa kry. Dhe një elit pa popull normalisht është si një trum pa trup. Okej. Okay. Janë të dyja. Duhen të dyja. Pa patjetër. Ne vazhdojmë të jemi turm në mënyrën e sjelljes të përditshme. Unë shoh trafikun e qytetit ku jetojmë. Okej. Okay. Që është më i keq në Shqipëri. Okay. Absolutisht. Interpretohet në mënyrë të çuditshme. Ja zakonisht. Por mos më fol për tjera gjëra. Normal. Pra, janë ne duhet punojmë në këtë drejtim. Të gjithë bashkut, sepse të gjithë bashkut kena mundësi me rritë gjithë secili në aspektin e vetë, por duke bashkëvepruar me njëri tjetrin. Sepse në fund fundit punëtori që punon me kundive mekanik, që i sakatohet dush, okay, ka punën e lodhun, vjen mas dite, ka i orë pushim, shtrihet, shtratë, mas në i qohet, dhe me shku diku në qytet, e s'ka ku shkon. Teatri ka pak shfaqje, ata shfaqje edhe që... Edhe pak followers. Pa janë të lidhë në gjana, biblioteka s'ka pëthuj se kërkem, ku dive të shpia kulturës ka me të e thame, sepse dikur ka pas ka gumzhit prej kurseve muzikore, sot s'ka ma kurse muzikore. Bahen një ata aktivitetet e bashkisë, okej. Okay. Shumë mirë që i bëhen, po por ne duhet
kultivojmë në përmjet institucione dhe brezat e ri. Të edukojmë. Nuk merim edukim. Fmi të ri që dalin për shemull që kënojnë, ja, ne, jo, kënej, duhet të mësojmë i pianofort, pa më varsi se nuk moshta nuk bëjnë pianista, as nuk bëjnë kitarista. Morin kultur, morin qytetani me vedi, morin shpirt me vedi, bëhen më të mirë, bëhen qytetar më të mirë për nesër, edhe për njëri tjetrin. Pra, një seri gjëra që duhet të rregullohen, okay? Edhe nuk na kushton gjë më i rregullu. Mjafton dëshira. Nuk kushton shumë kjo gjë, nuk intereson. Mjafton dëshira e mirë. Mjafton që gjithë kaifia të fillojë të intereson për këtë gjë. Sepse jeta nuk është vetëm sot, po ha sot e nese qa bëthen, ose po vjallisat, e nese po i la borgjin aty në fëmijëve të mi. Kjo gjë ka ndodhur në Europë, okay? Ka për shembull një italian që lind sot është në borgj me bankat, s'kuptohet pse. Sepse ata që kanë marrë për parat politikisht kanë marrë borgje, okay? E po i shly. Këta gjëra janë plag për shoqërinë. Okay. Pra, me punu në mënyrë konstruktive, veç mirë ka për të gjithë. Unë do të punoj më shumë, ai që dën muzikën të me ka për të ardhë ma shpesh të unë, e unë kam për të aknasët e ma shpesh, ose dikush tjetër, e kështu me rrallë. Pra, shoqënia funksionon, kur ka këtë lloj lidhjet, këtë stu... Dhe sa ti mbledhin gjitha halkat me një tjetër. Në që s'ka shoqënia, për në që jena tonë të halakatën majtë të djetë. Normal, tur ma morfe. Markelend, të falenderoj shumë. Falenderoj edhe për të drejtë për drejtën, sepse është e rrallë në, sidomos në Shkodër. Unë e them, nuk e kam problem të punë. E drejtë për drejtë në Shkodër mungon, sidomos në televizion, edhe është keq, pse në një vend kaq të jashtëzakonshëm siç është qyteti jonë. Falenderoj dhe turoj sukses në të gjitha iniciativat tuaja. Falenderoj shumë. Një ndër arsyet e mylli kështu që unë nuk kam shku në Tiranë, është sepse unë du me lanë kontributin tem në qytetin tem, aty ku ka lanë kontributin edhe baba jem, që ka themelu shkollën e muzikës bashkë me Notë Shllakun, e me tjerë mësusa. Këto është për mu vendi jem, edhe unë këto du me punu edhe me lanë kontributin tem. Nuk du me lanë Tiranë. Hotel Golden Palace ka hapur dyert që nga muaj qëshor, i pozicionuar në qëndër të qytetit të Shkodrës, me arkitekturën më të veçantë e magjepse. I projektuar dhe zbatuar me 5 yje, është padyshim hoteli më i arritur në të gjitha drejtimet. Me kapacitet për i gjerdit e 6 dhomash luksoze, suita të pajisura me jacuzzi, dhoma me vaska, e tjerë. Me dy sala konferencash, me pishina, sauna, palestër dhe parkimet të dedikuara. Kuzhina perfekte me bazë gatimet shqiptare dhe italiane, me një bar dhe pasticëri me shije unike, e shumë shërbime të tjera e bëjnë këtë hotel unik në cilësi dhe standard. Një staf e një shërbim sa profesional po aq miqësor, që në qendër të vëmendjes ka klientin, është një vlerë e shtuar. Hotel Golden Palace, ju mirëpret. Miqë të Spektrum, realisht nuk ka më të bukur në që ose do që ti esh kërkues, studiues, si fotografis, si do mos fotografis vjetër, nuk ka më të bukur se fotografia bardhë e zi. Kjo nuk do të thotë që fotografit e sot me ngjyra nuk janë fantastike. Unë them nuk ka më të bukur sepse përveç kanët shikimit, dritës, drejtijes të jashtëzakonshme, por në një farë mënyrë edhe kthimin nostalgji të dikurshme të fotografisë, bukuria ka dhe atë konceptin e të vjetrës. Dhe normalisht duke parë një fotografi bardhëzi, ti mundohesh të jetosh edhe atë kohë, të kthehesh në atë kohë, njeriu kthehet në kohë, nganjëherë ka dhe dëshirë të kthehet në kohë. Unë për shembull, në shumë raste, me anë teknikave të sotme, një fotografi bardhëzi tentoj ta kthej me ngjyra sa më të përafërta për të kuptuar që shiko,
po të vinë kohë kjo fotografi, si duket, çfarë mjedisi krijon, çfarë mendimi krijon. Gjithsesi, ky nuk është diskursi për sot. Fotografitë bardhëzi janë pjesë të historisë. Mora shkak nga një fotografi e cila tregon bashkinë e Shkodrës në një moment kur ka ardhur Jakomoni, është kohë e pushtimit fashist. Në bashkinë e Shkodrës ka ndodhur disa elemente shkëlqyer. Është e ngritja flamurit, por normalisht janë edhe këto evenimentet e mëdhaja. Ky eveniment me Jakomonin edhe atë përshëndetjen alo romane ka edhe Ernest Kodiqin brenda, dhe debatet këtu janë. Por nuk e kam fjalën ke kjo fotografi. Në atë kohë, Ernest Kodiqi ka qenë ministër i arsimit, nga 39 deri në 41, mos gabohem. Dhe ajo që desa të trajtoj ke fotografi të bardhëzi, është se evenimenti më i madh është e 36-ta, është nxjerrja e eshtrave dhe marrja e tyre, rivarrimi i eshtrave të patriotëve të jashtëzakonshëm, Çerçistopi dhe Muçoqulli. Në atë kohë organizua e gjithë pjesa patriotizmit. Dhe sigurisht në fotografitë e arkivit, në fotografitë e paçensuruara të arkivit, është edhe fotografia famshme e Enver Hoxhës në balkon, ku sigurisht është edhe kryetari i bashkisë Zenel Prodani, është një dorë njerëzish të rëndësishëm të kohës, po për shembull aty është edhe Madiç Bushati. Imagjino të shihen Enver Hoxha, Madiç Bushati. Enver Hoxha, Zenel Prodani. Daud Çarçani që vinin nga Gjero Kastra, Spiridon Kacarosi, Shpatër Antoni. Sigurisht që është edhe Enver Hoxha edhe pjesë e delegacionit të Gjero Kastrës. Mirë po, në fotografitë bardhëzi, Enveri duket vetëm këtu në balkon. Edhe është edhe një fotografi tjetër që pretendohet të jetë në fushën e shtojit. Studiusi Genzi Hoti thot ai s'ka qenë fare, edhe na përmend ne disa prej autorëve që merren, sidomos ata që punojnë në arkive, unë kam punuar në arkiv, kisha fotografitë origjinale. E thotë, jo, as këto nuk janë origjinale. Po të shi, duhet që pa tjetër edhe fotografinë e Enver Hoxhës, prandaj ja fali, thot Marubin, Enver Hoxhës Genzi, sepse aje ka ja lën fajin pak edhe Marubit, nuk ka qenë fare aty në balkon. Domethënë, afër Zenel Prodanit, nuk është Enver Hoxha, po duhet të jetë dikush tjetër, ose e kanë vu kot. Nëse kjo është ideja e tij. Por është një fotografi tjetër që pretendohet të jetë në fushën e shtojit, edhe e kam botuar unë përpara, sepse unë e kisha në arkiv. Ku nxirën eshtrat. Edhe aty duket Enveri në balkon, edhe vetëm aty ke eshtra. Në asnjë fotografi tjetër. Ndërsa Patra Anton Arapi ka majt një fjalim fantastik të PTT-ja. Po para Patër Anton Arapit, sigurisht që kishte edhe fjalime të tjera patriotike. Ky ishte një nga më patriotikët, nësa fjalimin e Enver Hoxhës nuk e marrën mend askush. Nuk e shkruan as Enveri vetë, nuk e ka të gjithin fjalim. Megjithëse e ka letrën aty të shkruar, por nuk rezulton. Edhe një fjalim tjetër i shkëlqyeshëm që janë botuar këtë cirka, të dy fjalimet që janë mbajtur ke PTT janë shesh, jo ke Bashkia e Shkodrës. Ju po shihni fotografinë e Patër Antonit. Është edhe normalisht që kjo është edhe ajo që duhet të vërtetojnë realisht fotografitë. Në të gjitha përjetimet e asaj kohe, që me thanë, në funeral, nuk duket më Enver Hoxha. Dhe këtu pastaj lina i dyshimi që, orë, ka qenë kë njeri, apo nuk ka qenë. Me gjithë të kësaj fotografie, nuk e çfarë i bënë. Enveri e hoqi gjithë të tjerët dhe la vetëm veten, të shti, sigurisht, linë një teori tjetër. Shiko, gjithë të tjerët janë, vetëm ai nuk është. Edhe s'ka qenë fare atje. Nëse dikush do ta kishte kundërshtuar, spakut nga fotografët, spakut nga bashkohësit e tij. Edhe sigurisht Enveri ka qenë në atë ditë, presupozojmë që ka qenë, edhe sigurisht që ka qenë, është fotografia që e vërteton.
u hakmorë dhe ndaj atyre patriotëve që pastaj i ndau jeta, në veri u bë një komunist, pa qenë fare komunist. Patër Antoni, sigurisht u bë pjesë e regjencës dhe u dënua nga Enveri. Sigurisht ajo që ishte më e dukshme ishte njeriu tjetër i madh i letrave, njeriu tjetër i madh i letrave, që është Ernest Koliqi. Të dy këta sigurisht njerëz të jashtëzakonshëm, humbën se ishin në krahun e gabuar, pavarësisht jetës tyre. Kjo është famshmja e jetës në përgjithësi, dhe e famshmja aty balkoni. Ata qelluan në ato momente, bën punën e tyre patriotike, dhe qelloi në ato momente dhe bëri edhe punën e tij për të po hakmar më vonë, edhe Enver Hoxha, si Ernest Koliqi, si Patër Antoni, edhe Enver Hoxha. Praktikisht historia kjo është. Dhe fotografia për këtë vlen. Edhe sidomos fotografia bardhezi. Ajo nuk ka pse hap diskutime, fotografia ka shumë të vërteta, në qoftë se nuk e manipulon. Ky balkon edhe ai moment i leximit të letrës nga Enver Hoxha është pjesë edhe e të vërtetës edhe jo të vërtetës, atë që e shiti më vonë duke e prishur vetëm Enver Hoxha. Fakti është që ai është vetëm në një fotografi, realisht një fotografi që mund të konsiderohet e vërtetuar edhe është kjo. Në asnjë vend tjetër nuk është më Enver Hoxha. Ndërsa fjalimet e Ernest Koliqit edhe Patër Anton Arapit janë të shkruajtura dhe janë realisht fjalimet më patriotike që ndonjëherë pena e sigurisht këtyre viganëve mund të kenë nxjerrë për të nderuar dy patriotë të jashtëzakonshëm, gazetarin Mustafa Qulli dhe patriotin luftarin e shkëlqyer Çerçistopullin. Miq të Spektrum, një nga historitë e rëndësishme për Shkodrën, por për më tepër si histori e rëndësishme, si histori ndërtimi në pushtim, po themi, është ajo e viteve fundit 1915-1916, 1917, ku trupat austro-hungareze ose korps armata e generalit Trollmann kishte qendrën e saj në Shkodër. Sigurisht ishin pjesë të rëndësishme të Shqipërisë, sidomos Shqipëria mesme dhe veriut, të pushtuara nga trupat austro-hungareze, dhe sigurisht që këto trupa ishin, duhet ta themi këtë, të mirë pritura luftën e parë botërore, jo vetëm në veriun edhe në Shqipërinë e mesme, por e kishin zërin edhe pse pushtues në një farë mënyrë të mirë, sepse ato normalisht ishin në luftë të jashtëzakonshme me serbët dhe rusët. Kjo duhet patjetër marrë në konsiderat për vazhdimin e njëkohësisht bashkërendimin e disa veprime të cilat ishin pastaj të rëndësishme sidomos për Shkodër. Gjenerali Trollmann ka bërë disa veprime në Shkodër. Dhe sigurisht unë kam dokumenta që vërtetojnë takime mbledhje për të. Por një nga ato takime me dy prej adjutantëve të vetë të financës dhe ekonomisë ishte ai i fundit të 15 dhe fillimit 16-s dhe marrën vendimin që në kushtet e një mungese të jashtëzakonshme rrugës të ndërtonin dhe hekurudhën e letë që quen austriakët, ose ne i quajmë dekovilin, po dekovil sigurisht është lokomotiva tërhese, e kurudha e letë janë vagonat e letë, shinat sigurisht janë të një madhësie më të ngushtë se sa ato trenit real, dhe kjo e kurudhë do të lidhë Shkodrën, qendrën e saj, pazarin, Pontilin e Shkodrës, pastaj do të shkonte deri në Shëngjin, lejë Shëngjin, një pjesë e saj është e lidhur edhe me Tiranën dhe Durrës, Shijakun, Kavajën. Por unë do flas sot për Shkodrën. Në atë mbledhje me Klestinin dhe me
Fontrives, generali Trollman merr vendimin edhe të sjelljes materiale, po njëkohësisht edhe të bisedes me po themi pronarë të mëdhej në qytet, tregtarë të mëdhej, jo vetëm që të shërbenin, të gjenin edhe punonjës, punëtor, gjithmonë do të paguante korps armata. Por njëkohësisht vendoseshin në një disiplinë ku të bazoheshin pastaj në rregullimin e qytetit. Sigurisht ata kishin një bashki që e komandonin tyre, dhe sigurisht që 1916 ishte një bashki e mbushur me shkodran, në krytë tyre ishte dhe Musa Juka. Sigurisht ata ishin filo austriak, filo gjerman, dhe kryesisht filo austriak, nemce në Shkodër nuk i kanë thënë gjermanëve, i kanë thënë austriakëve. Dhe filloi puna, dhe ju tani po shihni ndërtimin e Hekurudhës lehtë ose Dekovilit në Shkodër. Vinin shinat në pontilin e Shkodrës, dhe ju prapë po shikoni pontilin e Shkodrës, i cili funksiononte, mbasi kishte marruar në një farë mënyrë rruga deri ke pontili i Shkodrës, dhe riparuar edhe pontili i Shkodrës. Kthyer realisht në një vend ku mund të ankoroheshin ose të rinin afër edhe anije 500 tonëshe, nga 300 deri në 500 tonë, siç ishte për shembull ajo skuteri ose edhe anijet e tjera. Dhe nëpërmjet bunës silleshin shinat, materialet e para, dhe duke bërë Trollman duke bërë edhe mbledhjen e tij me po themi kryplejsin, po kryesisht me tregtarët e mëdhej të Shkodrës, me anë bashkisë Shkodrës, duke ndikuar sin lagjet katolike dhe muslimane, arritën të mbledhin në momentin e parë rreth 50 punëtorë, cilët paguheshin shumë mirë, duhet thënë. Bën gati vendin dhe pjesën e çpronësimeve, kjo është interesante shumë, sepse korps armata mund t'i bënte ato çpronësime me urdhër më njëherë, por nuk i bën në mënyrë të tillë. U biseduan, e morën qetësisht punën dhe janë shpërblyer disa vende. U ra dakord që të kalonin dy shina në pazarin e madh Shkodrës dhe sigurisht janë fotografitë që i kalojnë shinat e Dekovilit dhe sigurisht kaluan edhe në pontilin. Pra aty pastaj shtyheshin. Me Dekovil në fakt një lokomotive erdhi në fillim, edhe ajo jo shumë e mirë, por të rigjeshin me kafsh. Dhe janë fotografitë ku tregojnë që edhe me 10 kilometra, si me thënë 10 kilometra mandej të rigjeshin nga kafshët ose shtyheshin nga edhe nga forca e njerëzit. U shpillzuan disa vende, u rrafshuan disa vende, u ngritën. Edhe ju të dikeni edhe bashkë me siglat e mjesh nga arkivi i Vjenës, si danin edhe fotografit e posaçme. Në një farë mënyrë u kontrolua dhe jeta qytetare dhe u vendosën mbi 40 km e fillimit. Edhe kishte edhe vende që kishte edhe vajtë e ardhje. U shtruan rrugët, u kaldromosën, u shtruan në me kaldrom, nga herë edhe përdores edhe çakulli, u prunë edhe frontrojat e para, thyenin në gurë, nga austriakët janë bërë këto, u gjetëm gurg dhëndës, Trollman i bërë i takim tjetër me lider folklorik, po themi, bajraktar, i mblodhi, ju tha që në qofë se jeni aliatët ton, ju do të ndimoni në këtë lloj drejtimi, dhe sigurisht edhe ata ndimuan, një farë mënyre, korps armata, ose pushtimi austriak, austro-ungares, edhe me bashkinë e Shkodrës, sigurisht me bashkinë e Shkodrës i ka bërë këto veprime, dhe janë edhe fotografitë e generalit Trollman dhe bashkisë Shkodrës, e gjitha e kompletuar, janë paguar në regull, është nërtuar Hekurudha e lehtë dhe Dekovili, është bërë një punë kolosale për urbanitetin, janë mbjell pemë, janë vendosur për herë të parë kazanët e plerave me korps armatën, janë rregulluar lulishte, janë shtruar ato rrugë të mundshme, janë riparuar xhamia, është riparuar kisha e madhe, është riparuar edhe kisha e zonjës, janë rregulluar, riparuar disa rënoja që ishin nëpër rreth rrotull Shkodrës, është vendosur një farë mënyre edhe koncepti urban, janë lyer fasada, generali Trollman thiri edhe Koli Dromenën, i vetmi arkitekt që konsiderohesh edhe piktori i asaj kohe, dhe në atë kohë janë rregulluar edhe fasadat, është shtruar edhe rruga, shtruar rruga e po themi ajo që ne i themi pjacë,
janë bërë shumë veprime. Dhe këto veprime janë bërë sigurisht me pushtimin austriak. Vendosën dhe letrat e para në bashkinë e Shkodrës, letrat të rregullta, marrëdhënie të rregullta me bashkinë e Shkodrës, trashëgoi sigurisht bashkinë e 1913-s. Bashkinë e kohës së Princëvitit, dhe kjo ishte bashkia e mbajtur, e paguar e generalit Trollman. Më vonë vjen pastaj rikthehet edhe herë generali Phillips, guvernatori i Shkodrës, 1917-ën, 18-ën, 19-ën vazhdon generali De Fortu. Po për këto do të keni sigurisht një bisedë tjetër, se çfarë është bërë në atë kohë, sidomos me arsimin. Ajo që mund të them është se për arsimin u bën një inventar i madh nga korps armata dhe generali, sidomos generali Trollman, ju kalua bashkisë Shkodrës, u sollën edhe banka, u hapën një 2-3 shkolla, u bën një inventar i jashtëzakonshëm dhe sigurisht që u bë edhe një punë shumë e mirë me librat e saj kohe, pavarësisht se nuk mund të thuhet se ishin mrekullia vet, por përpjeket ishin për të vendosur sigurisht rendin, ligjin, pushtetin e bashkisë Shkodrës në një pushtim sigurisht, por pa fyer flamurin ton, pa fyer shkodranët, përkundrazi duke i futur në punë, duke i paguar. Ajo që desha unë më tepër të them në këtë pjesë të emisionit është edhe hekurudha e lehtë, është pikërisht e austriakëve. Pra asaj kohe dhe me humbjen e Austrisë edhe një vjet më, dy vjet më vonë, De Gaulle humbi edhe duke mos u mirë mbajtur, duke u vjedhur shinat, humbi edhe konceptin e tij. Por sa ishte, ai shërbeu ushtrisë austriake, i shërbeu dhe ekonomisë. Sidomos në marrëdhënien që kishte Shkodra me Pontilin, me pazarin. Ishte një kryvepër e austriakëve që për fat të keq pastaj nuk u ruajtur më.